KZZ-ja 21 më e madhja e Bashkisë Durrës po funksionon në ambientet e Pallatit të Sportit Ramazan Njala. Do të jemi në ambientet e Pallatit të Sportit Ramazan Njala, aty ku është vendosur KZZ-ja numër 21 më e madhja e Bashkisë Durrës, pasi në to përfshihen të gjitha njësitë administrative. Ndërkohë, këtu pritet që të ndërpritet puna dhe shkak është lodhja e numëruesve. 108 është numri I qendrave të votimit që mbulon kjo KZZ, që përkon me 5 njësitë administrative të Bashkisë Durrës, konkretisht Manës, Ishëm, Katundiri, Rashbull dhe Sukth. Në kryetari I kësaj KZZ-je, Edison Jonuzi konfirmon për Adrianet se si pasojë e lodhjes së numëruesve, do të ketë një pushim prej disa orësh, ndërsa në vizon se nuk janë shënuar problematika gjatë procesit. KZZ-ja më të madhe të Bashkisë Durrës, çfarë po ndodh aktualisht? Tërne jemi KZZ-ja 21, e cila ka 108 qendra votimi. Aktualisht ne kemi filluar procesin e numërimit direkt në bas marrës në dorëzim të këtyre materialeve zgjedhore dhe kutijet, dhe procesi ka ecur normalisht pa ndërprerje dhe aktualisht kemi marrë vendim që të bëjmë një pushim të shkurtur dhe të rifillojmë në orën 2, kemi rënë dakord bashkë me antarët të tjerë të KZZ-s. Incidente nuk janë shënuar? Jo, asnjë lloj incidenti, kemi përfunduar numërimin e njësisë administrative Ishëm, ndërkohë që jemi në përfundim vetëm dy kutijat e fundit të njësisë administrative Manës. Të bëjmë një pushim të shkurtër dhe pasaj do të rikthehemi. Referuar kandidatëve opozitar për deputet të qarkut Durrës, që janë duke mbikëqyrur këtë proces, puna po ecën me ritme të ngadalta.